Unë sot po më qanë vizit në Instagram Pay për një qështë tjetër, për qështë në hartimit të projektit të rrugës Instagram Pay dhe që janë Gjakov Prizren. Dhe gjatë rrugës jam informu se një pej kam do disa arrestime, pra ndaj e shvizova këtë po dhe erda të të qendrën e patën qëtër dhe këtë në pej. Unë kam mërë informacion se janë arrestu disa zyrtarë të cilët kanë punuar në parë në qendrën e patën qëtër dhe në pej. Dhe si që dini ju ne me datën gjyshkur të tijë një kemi majhën që dhënë familja të kemi prezentu gjetra tona për qendrën në pej për jo vetë. Për dyshime tona të bazuara se këtu ka kishpërdhen të madhë dhe nivel vlarë të korupcionit dhe sot ka fillu me vepru prokuroria dhe policia, kanë fillu me arrestime, shpresoj që kjo që të shkoj dhe në fond dhe gjithë ata që kanë shkel digjin të marrin dënimin e merituar. Unë sot ka marrë këtu për të parë se a po funksionon gjithë shka o gjithë shka në regu me qenë e paten shoferë dhe këtu në fej. Dhe si është situata? Ta zyrtarë që kanë të nëmë aerët janë zavendësuar me kohë, sepse disa janë largu nga pozitat për mes vendimeve të Komisionit Disiplinor, disa që kanë qenë me kontrata tre mujorë që ju kanë shkut ato kontrata, pra në momentin e arrestimit, gjithë të zyrtarë që janë arrestu nuk kanë qenë do të punu në pozitat së nga të kanë të nëmë aerët.